Kolumna e kryeministrit Nikola Gruevski dhe Eurokomisarit për zgjerim Stefan Fülle humbet në përkthim. Kolumna e titulluar Së bashku drejt Evropës e publikuar në numrin e sotëm të gazetës Dnevnik shkaktoi reagime të shumta në pjesën ku përmendet televizioni marrëveshjes së Ohrit. Këtë e kanë përgjënjësuar edhe nga qeveria, duke thënë se është përvjedhur gabim gjatë përkthimit dhe se në tekstin original të kolumnës në gjuhën angleze asku nuk përmendet fjala revizion, por shqyrtim. Bëhet fjalë për një kolumn të përbashkët të kryeministrit edhe të komisionerit Fülle, ku është bërë një gabim gjatë përkthimit, sepse kolumna ka qenë në gjuhën angleze, pra bëhet fjalë për raportin të cilin e ka përgatitur sekretariati për implementimin e marrëveshjes së Ohrit dhe ka miratuar qeveria e Republikës së Maqedonisë dhe jo revizion. Pra një ekspertizë se çka është implementuar dekadës së parë pra të implementimit të marrëveshjes së Ohrit pas nënshkrimit në vitin 2001 deri në vitin 2011 dhe çka në të ardhmen. Në kolumnën e sotme të publikuar mes tjerash thuhet: Në raport me marrëdhëniet ndërritnike, qeveria ka filluar revidimin e marrëveshjes kornizë të Ohrit. Kjo shërben si shembull pozitiv se si bashkësitë mund të bashkëtojnë dhe të bashkëpunojnë në frymën e kompromisit dhe të mirëkuptimit të ndërsjell, si dhe në interes të gjithë qytetarëve. Pavarësisht kësaj, Gruevski në këtë kolumnë pranon ekzistimin e raportit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit që ka kaluar në qeveri, e i cili mes tjerash parashes zgjidhjen e statusit të dëmtuarve në konfliktin e 2001-shës, pa theksuar njërën apo tjetrën palë. Këtë, pothuajse para dy javëve për Alsat M, e deklaroi edhe zëvendës kryeministri Musa Xhaferi. Në vazhdim, Alsat M sjell raportin në fjalë. Në kuadër të programit të qeverisë është paraparë një propozim ligj për rregullimin e të drejtave të invalidëve dhe familjeve të rënëve gjatë konfliktit të vitit 2001. Me këtë ligj pritet zgjidhja e problemeve sociale të invalidëve, familjeve të rënëve gjatë konfliktit të vitit 2001, me çka do të sigurohej edhe zbatimi i dispozitave të aneksit C të marrëveshjes së Ohrit. Në fund të qershorit, qeveria, gjithsesi sekretariati për implementimin e marrëveshjes së Ohrit ka dërguar një raport në Komisionin Evropian për 10 vite që ka është arrit në implementim marrëveshjes së Ohrit. Dhe në një kapitull ka që ne kemi parashiku si qeveri që do të sjellim një ligj, do të rregullojmë me ligj që të kompenzohen dëmet, gjithsesi të akomodohen në aspektin social ato të cilet kanë pasoja nga konflikti 2001-shit, pa pretendu për asnjë renal. Dhe kjo prapë se prapë bëhet një obligim intern në kuadrët qeverisë, ku qeveria në mënyrë të vetëdijshme atë raport e ka aprovu dhe ne në mënyrë zyrtare kemi dërguar deri te drejtoria për zgjerim që sot e drejton zoti Fülle, por situatat u përplasën dhe u çrregulluan pak rrethanat. Domethënë ai raport ka marrë mbështetjen edhe të Gruevskit në qeveri. Në faktikisht zoti Gruevski është kryeministër dhe drejton mbledhjen, nënkuptohet që po. Po. Raporti është i aprovuar nga ana e qeverisë dhe parashihen të zgjidhen këto çështje të cilat janë të hapura. Pavarësisht se ekziston ky raport, Gruevski nuk ka hezituar që të propozojë ligje përmes të cilit kërkohen vetëm të drejtat e branitellave, duke anashkaluar kështu ish luftëtarët e UÇK-s. Ndërkohë, për opozitën, raporti i dërguar në Komisionin Evropian nuk mund të fshehë gjendjen aktuale me marrëdhënien ndërritnike, të cilat, sipas saj, janë më të brishta në 6 vjetët e fundit. Theksimi se është dërguar raporti për implementimin e marrëveshjes së Ohrit nuk mund të ambuloj faktin se sot në Maqedoni marrëdhëniet ndërritnike janë në nivelin më të keq në 6 vjetët e fundit. Raporti në fjalë pritet u dërgohet edhe ambasadave dhe institucioneve tjera relevante ndërkombëtare.